Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë pritet të verifikojë listat e nënshkruesve të peticionit për largimin e kryetarëve aktual të katër komunave veriore të banuara me shumicë serbe. Grupet nismëtare të peticionit nga këto komuna u dorëzuan nënshkrimet kryetarëve të kuvendeve komunale që janë bartës të këtij procesi. Sipas udhëzimit administrativ për të larguar një udhëheqës komunal, peticionin duhet të nënshkruani 20% e qytetarëve me të drejtë vote për t'i hapur rrugë pastaj organizimit të një procesi të votimit për shkarkimin e tij. Kryetari i Kuvendit Komunal të Mitrovicës së Veriut, Nexhat Uglanin, tha se grupi nismëtar i peticionit për këtë komunë ka dorëzuar nënshkrime të hënën dhe se ato do t'i përcillen Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për verifikim brenda afatit prej 3 ditësh. Gjithçka ka shkuar në mënyrën më të mirë, janë mbledhur 4.128 nënshkrime që do të thot një numër më i madh se sa 20%. Me njëherë pas kësaj, kemi njoftuar Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve se kemi pranuar peticionin nga grupi nismëtar dhe si shdijet kemi afat ligjor prej 3 ditësh për dorëzimin e peticionit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, detyrim që do të përmbushon si bartës i procesit. Zëdhënësi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valmir Elezi i tha zërit të Amerikës në një përgjigje me shkrim se ky komision tashmë ka pranuar listën e nënshkrimeve nga komuna e Zubim Potokut dhe se është në pritje për listat nga 3 komuna tjera. Në përputhje me legjislacionin në fuqi do të verifikohet lista e nënshkrimeve, pra nëse nënshkruesit janë qytetarë me të drejtë vote në komunën përkatëse, tha ai. Shefi i zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë, Thomas Sunjog, përgëzoi të martën Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për përgjigjen e shpejtë ndaj kërkesave të grupeve nismëtare për shkarkimin e udhëhecëve të Mitrovicës së Veriut, Zubim Potokut, Leposavicit dhe Zveçanit. Ai bëri këto komente në një postim në rrjetet sociale pas takimit me kryetarin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Kosovë, Kreshnik Radonici, me të cilin siç tha diskutuan mbi procesin e tërheqjes së kryetarëve të komunave veriore dhe përgatitjet e brendshme për hapat e ardhshëm të këtij procesi. Organizimi i zgjedhjeve në katër komunat veriore është një nga 3 kërkesat kryesore që diplomacia perëndimore i ka bërë Kosovës në funksion të uljes së tensioneve që shpërthyen pasi kryetarët shqiptar që dolën nga zgjedhjet e 23 prillit të vitit të kaluar të bojkotuara nga serbët, u dërguan në zyrat e komunave veriore me mbështetjen e policisë në maj të vitit të kaluar. Për të larguar përfundimisht kryetarin e komunës përmes peticionit, duhet të votojnë 50% plus 1 e votuesve me të drejtë vote, ndërkësh në rast të dështimit, nuk mund të organizohet një peticion tjetër për para se të kenë kaluar 12 muaj. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.